Po jo, Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, diell, por mjaft. Sot besoj që sot keni bërë veshin e duhur dhe për gjithë ata që na ndjekin. Sot është ftohtë, e sigurt. E rëndësishme është që nuk ka reshje. Por do ketë më keq. Do ketë dhe më keq, kam përshtypjen. Gjatë tyre. Në fakt unë mendoj që sot sapo ka filluar dimri, sepse deri në këtë moment ne nuk kemi patur një dimër të mirë fill. Dhe nuk kemi pse trëmë, sepse nuk është një dimri atëherë. Po, një ca ditë i kishim të ftohta në dhjetorin, fillim dhjetorin. Po, 4 ditë kanë qenë të numëruara, 4 ditë të ftohta. Bravo, bravo. Ftohtë, ftohtë. Është një... Ti të tërë, ata që unë e kujtë dhe socialistë të motë, Italia, nuk e dizë që... Dhe jemi të kujdesë shumë kura për tonë, Tanja. Atëherë, mirë në të gomë atë të qitën e sotë. Sot një mot mjaft i ftohtë, orët e para të ditës kanë shënuar një rënje të ndjeshme të vlerave termike në zonat malore. Termometri ka zbritur deri në minus 5 gradë Celsius. Ndërkohë në zonat e ulëta dhe në Bregdet, termometri mëngjesi të sotëm luhatet nga 2-3 në brendësitë të territorit deri në 6 gradë në vijën bregdetare. Kthjellimi do të ketë pjesën më e madhe të territorit, ndërsa në këtë moment që flasim ka ende vranësira të dukshme në veri, në skajet veri dhe jug dhe në shtrenjën lindore, megjithatë vetëm rreshje të pakta ka dhe do të ketë deri rreth orës 9 në zonat malore juglindore, shtrirja nga Korça, po Gradeci dhe deri lart në Librazhd, bëhet fjalë për zonat në kufirin lindor të territorit shqiptar. Pjesa tjetër e Shqipërisë do të jetë me kthjellime dhe me vranësira kalimtare. Për sa i përket orëve të mesditës, megjithëse do të ketë mbi zotërim të motit të kthjellët në pjesën më të madhe të ditës së sotme, termometri maksimal do të shënojë jo më shumë se 5 gradë në zonat malore, kryesisht 5 gradë që pritet të shënohet në Pogradec, do të thosha, pjesa tjetër e zonës malore ka vlera maksimale shumë të ulët asesa 5 gradë, ndërsa në shtrim perëndimore. Termometri maksimal do të ngjitet deri në 14 gradë Celsius dhe 14 gradë Celsius bëhet fjalë për një maksimum i cili pritet të shënohet në shtrirje nga Fieri, Vlora dhe drejt jugut, pra zonat jug perëndimore të territorit shqiptar, pritet të shënohen 14 gradë Celsius, ndërsa pjesa më e madhe e shtrirjes perëndimore, përfshirë dhe kryeqytetin, do të shënojë nga 11 deri në 13 gradë Celsius. Një ditë e kthjellët, shumë diell, por temperaturat të ulëta, sidomos mëngjesi i sotëm, të mos harojmë të theksojmë edhe parametrin e erës, i cili forcohet gjatë orëve të mesditës, është një erë tipike veri lindore, më fuqishme dhe më ndjeshme do të jetë në veri dhe në zona qendrore. Pjesa jugore më njëherë disi më të moderuar. Është një ditë tipike dimri, nuk mund të themi që po bëhet hataja, po do të bëhet hataja, do të jetë java e gjithë e ftohtë, nuk do të bëhet hataja. Termometri është rreth 2 apo me shumë rezerva 3 gradë më poshtë se sa vlerat normale të një dimri normal në klimën shqiptare. Pra gjithçka le të pakta nuk kemi shi, Olona, apo. Jo, as shi, as borë, vetëm as borë. Theksojmë këtë momentin që flasim. Zonat kufitare juglindore kanë disa momente të shkurtra rreshtë të pakta borë, po të papërfillshme. Nuk bëhet fjalë as për centimetra fare. Ato që si bëjnë përshtypje fare atyre. Jo, mësuar. Janë mësuar, janë mësuar për të shqetësuar gjithsesi. Mirë, tani jemi pak më vonë në rajon. Është janë ato ditë tipike të dimrit që me një filxhan kafe në dorë.